Ave janë do të bllokume. 10 e gjys. Është dosh. Tash është SHP-ja, është votuar bordi. Okej. Përfundoj. Është dosh me pru pasivia. Për me funksionalizuar atë bord. Agjencioni konkurrencës ende nuk është funksional. Komunat e Kosovës, edhe komunat e VV-s. Do thotë edhe komunat po flas edhe për komunat VV-s, janë bllokuar me investime kapitale. Dhe këto investime kapitale kupton janë 700 milionë euro që hidhen në treg të Kosovës, të cilat pastaj janë çakullë që janë pezull që nuk që janë, domethënë pse ndodh kjo? Se do thotë nuk ka guxim me marr vendime. Edhe mjaftojnë çto argumente për me bu opozitë në Kosovë. Po, disa pe tyre natyrisht janë vleshme, të marë parasysh edhe Besniku për vojnë që ka edhe në qeveri edhe në opozit, në të dyja pjesët. Po, problemi mai madhe opozitës sot është me kredibilitetin, me që kredibiliteti opozitës është lëndu prej një opozitë tjetër, prej Albin Kurtit sa ka qenë opozit, e këta kanë qenë në qeveri. Dhe rikthimi ose rikornizimi i këtij kredibilitetit të opozitës do të thotë është i vështirë dhe merr kohë. Partitë politike si LDK dhe PDK janë mundu përmes do ftyrave të reja të krijojnë atë pamjen e një reforme, një reflektimi dhe me vendos njerëz që mundën me pas kredibilitet. Me që kushdo që ka punu në qeveri, si në administrasi, në nivelin politik për levizin vetë vendose, kanë qenë hajna dhe kriminel. Dhe natyrisht që pozita e opozitës në këtë rast është vështirë. Me gjitha të, AK-ja, se asë një parti tjetër e opozitës, i ka ndimu mas shumë të marën pushtet Albin Kurtit që nga koha e Vlanit. Pra në një kohë kur Albin Kurti fuqinë vetme e kishte e retorikën dhe ato rimat e famshme bojleri, filteri, filteri, bojleri. Dhe kësaj retorike ju shtu në muskujt e Aliancës për Armërinë e Kosovës edhe e bënën ato që quhet perfect match, një farë përbashkimi perfekt mes retorikës edhe fuqisë politike, e cila natyrisht që pati efektin e vetë me disa tema disa kanë mujtë me qenë edhe në regu, disa kanë qenë edhe populisë, po, se më thonë, e ka rritë për mbysën. Dhe pyetja jam për Besnikun është, do më thonë, a ndjeni pak fajtore, edhe kryetari Haradina i sot, pak a shumë edhe ai tha që u bo disi pishman, dhe a ndjeni edhe ju fajtor për që Albini sot është kryeministë dhe ju i keni në mu në këtë rukëtim, dhe cila do tjetë, se më thonë, strategia juaj për me qenë ma kredibil në kritikat e juve. Artoni ingriti tri qështje të rëndësishme, pora do të për peshen e opozitë bërës, për kredibilitetin, mënyrën e regenerimit të një opozite që ka qenë në pushtet një pjesë gjatë,